Do fillojmë dytën, a jeni gati të fillojmë dytën? Shpresoj që shumica prej jush të kenë marrë pjesë edhe në YouTube, sepse jo. Pse jo? Një Katër poster pako. collection. Katër pako, tre promo. A ta fillojmë me këtë të YouTube-it? Po, pse. Po pritet të përgjigjet po. Ti gati je gjithmonë, po, po flasim për pjesën tjetër. Hajde ta bëjmë. Edhe një herë që të jemi okay. Një sekond. Fituesi i Prit, këtij ku e kam këtë? giveaway Ja. të YouTube-it do Tani, të fitojë një poster Përdorim collection. këtë program. Ky është programi. Tani tre. A okay, prit. Prit sa të veçja klenet. 3 2 1 Kush është YouTube-it më? Ja të dalë. Kush është? Fituesi është Samtran 6944. Shpresojmë të jetë duke na ndjekur. Ky është Shpresojmë. fituesi i giveaway në YouTube, i cili ka fituar një poster collection dhe gjithashtu duhet të paraqitet tek dyqani jon për pick up për poster collection. Fituesi i Poster Collection që po është giveaway i YouTube-it, Është ky këtu. Prej ta kem se mos qihet më. Ja. Samtran 6944. Ky është emaili. Shpreson. Pse do kishe më fati po ta kishe kërku goca? Po edhe një herë. Ja, është rregull. Ë, Nëse jeni duke na ndjekur, që gëzoni dhuratat, edhe shpresojmë të na vini sa më shpejt në dyqan për t'i marrë ato.